Normalisht, si për emision të fundit të sezonit, doja që të kisha të ulur apo të shtrirë të Kolltuku i Psikologut një personazh po nga ato të vërtetë, një personazh me për të madhe. Edhe ajo është vërtet e tillë, është nga të personazhe që të dhuron vetëm të qeshura, dhuron vetëm energji pozitive, bën spektakl në emisionin e saj dhe jo vetëm në emisionin e saj, kudo ku është eftuar dhe kudo ku shfaqet, bën spektakl në Instagram, por jep në të njëjtën kohë dhe mesazhe shumë të rëndësishme. Është gjithmonë aty për të drejtat e njerëzve edhe të kafshëve. Është shumë energjike, është shumë e bukur, sex symbol, do të thënë një personazh që ka të gjitha këto bashkë. Kush është? I shkon mendje? Jam e bindur që të gjithë jeni duke menduar emrin e Roza Latit. Sa fjalë të bukura që the. Je. Yeah, të gjitha këto. Do marr këtë pjesën, do hedh në Instagramin tim. Prezantimi. Oh, më kënaqe. Je dhe ke qenë shumë për fjalët. Ke qenë kështu që në fillim. Që kur je shfaqur, besoj që shumë njerëz, ata që kanë kuptuar ne që ishim dhe në fillimet tona pjesë televizionit, e dinim që Roza ishte ai personazhi i veçantë dhe ajo vajza që do bëj dhe do bëj ky ylli që je sot, mund ta themi që ylli i ekraneve shqiptare. Faleminderit shumë. Ja, ja, do qaj më vonë, nuk do qaj tani. Oh, so emotional. Thank you. Po shikon, ushtrive uratove direkt, duket sikur ke qenë. Po, por ja një herë kështu, por ja një herë kështu, tamam, sikur edhe se unë nuk e di si është kur jete psikologu, thjesht e kam parë nëpër filma, jo nuk kam qenë ndonjëherë, për mua psikologu im është natyra, jam pemët e mia që unë ulem. Po ku po flisje, oh, po turhoqa, I was like, Për se po më pëlqen. Edhe kështu po më pëlqen tri. Jam bukur, glej, glej? Po. Glej, bukur, glej? Thank you. Një siren, me qenë se dhe... Projekti sirena që kam bërë. I kemi qef sirena, një nga projektet e tua më të bukra. Ku frymëzohesh, si të linë mëndje, sepse si të linë mëndje, janë dhe shumë të ndryshëm, po. Nga shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, po të gjithë me mesaje shumë të fort. Doa të pak gjithë procesin, nga fillimi në fund. Tani, për shembull, për projektin Sirena, të ta përmbledh shumë shkurt. Atë bishtin e silikonit, bishtin e sirenës, e kishin bërë dy make-up artist efekteve speciale, Jakob Tomazini me nusën e tij, dhe e kishin bërë për një reklam të një kompanie telefonike. Po e kishin bërë tamam reale, dhe ata të kompanisë telefonike i thanë, nuk e përdorim dot, është shumë i rëndë, sepse ishte 25 kg silikon, më kupton? Dhe kishte ngel në depo. E shofun, edhe i thash, ja, Kopo, këtë s'ke për t'ja dhe njeriu, do bëjmë një set fotografik si siren. A, të zoro, qerto, të zoro, ishte okej, okay, Jakopo, e kam shumë mikë mirë e du fort. Edhe, doko, ditët në vazhdim, po mendoja tani, unë të bëj një set fotografik si siren, në termin e pjeshkës, me guackat e gjoksi, nuk më pëlqen, më duke shumë klishe, më duke shumë ide e stërë konsumuar. Dhe, duke qënë se unë e vuaj shumë, halin e tokës, mbi ndotjen, e vuaj shumë konsumin e tepruar të kafshëve për të ngrënë njerëzit, më kupton, zinxhirin ushqimor që është bërë shumë i egër, dhe gjitha këto, dhe me gjitha përdetin dhe plastikat në ujë, duke qënë si isha siren, thash, ok, le ta kap i qik me çështje globaliste, me thënë ta kap pak më deep, më shpirtërore situatën. Dhe çdo detaj, që ke në atë projekt, në setin fotografik Sirena, çdo gjë tjetër aty ka qenë ideja ime. Të tipit, Sirena, unë doja që një peshkareç ka kapur një siren dhe ka kapur me plera, me ndote sepse deti ka shumë plera. Një informacion thonë bas 50 viteve, më shumë do kemi plastik se sa peshqë në det. Dhe nuk i vura guacka në gjoks vetes, por një qese, mora qesën dhe e lidha në formë dekolteje, si kur një siren deti përshtatet me qa ka në det dhe nuk i njef sendet dhe i përvetëson për vetën e saj. Për shumë pipzat që ne pim pjet pipzat, i kisha vën korale në flok, kisha vën dhe korale, kisha vën dhe pipzat. Si kur sirena pipzat i përdor si lastiqe flokësh. Dhe le të flasim për mbeturinat. Mbeturinat ku unë jam ullur në atë set fotografik janë të gjitha gjëra që unë i kam bler vetë motors, normal nuk do ullëm unë të mbeturinat të botës, vjen keq. Do thon nuk do ula mund gjithë asiren. Ata zhargon, nuk do ula mund në plera dhe thash do bëj plerat e mia. Dhe bleva në dyqan, më sakt, vajta te kepi Rodonit. Dhe në faqet malit që përplasen dallgët e detit, aty nxjerr deti gjithë papastërtit.
dhe pash ca nxjerr deti. Deti nxjerr shishe ace, shapka gome, lodra kalamajsh, buk peshk, shumë nxjerr. Shishe besoj nga këto që konsumojnë. Shishe të dhallë, shishe të dhallë, shumë nuk e di pse, me sa duket njerëzit në det pikan shumë dhallë. Është bap. Dhe u mora të gjitha këto element i bleva në market. Kur vajtëm tek peshkaregja, kisha asistenten tim, e cila me një brisk, i fërkonte me brisk, që të dukeshin si të fruajtura nga deti, që të dukeshin të vjetra, dhe aty kisha gjithashtu dhe bishtat cigare dhe prezervativ, dhe kondomin. Pa tjetër, se do me thënja ishte që njeriu e ka përdhunuar natyrën. Prandaj, në foto është edhe një kondom. Ishte mesazheve aty. Por jam torturuar. Pse? Jam nxirr nga këmbët. Je vrar, je. Po, po, po. Po për të bërë çiçin. Mo. Si ja bëje? Si gjithaj bish. U shkepa. Si isha ngjitur. Po trova u shkepa. Edhe kisha paguar një bodyguard nga këto agjencitë security. I thash ti do jesh këmbët e mia. Për sa kohë ndyem në set, nga mëngjesi deri në dark, ti do më marrësh hopas, unë isha e paaft për të ecur momentin që më vjej bishti. Da ishte këmbët e mia, më merr të hopa, multe në divan, ku kishte divan? Po ta gjeje divanin. Në karrige, multe në karrige, merr të hopa, më shtrinte aty, merr të hopa, më çonte tek, unë futa tek rrjeta e peshkut, motor era. Motor dy herë dush, edhe s'më ikte era peshkut zemra ime. Dhe futa te rrjeta. Të gjitha këto i bën sepse je artiste, sepse kam përshtypjen nuk fiton asgjë monetare. Jo, monetare, në fakt, kërkova disa sponsor që të ishin pjesë e projektit dhe nuk e pan të arsyshme. Me sa duket nuk i interesonte njeriu ky projekt. Realisht, ishte diçka e dhimbshme sepse smerdi mirë, sepse diçka e bukur shumë domethënë se për mua, po thash s'ka problem, unë investoj vet. Do doja që të ishte grumbulluar një far leku që për të gjithë që ishin aty në atë set fotografik, ti kisha dhënë dhe një shpërblim ekstra, por që it's okay, ne u kënaqëm, doli diçka e bukur. Dhe kam shkuar në jug mbrapa. Gjatë dimrit që shkoj unë që marrë qenin tim dhe ikish duke më shehur azi pa e marrë vesh njëri dhe iki plazhave që bëjt të storit, dhe shkoj në dhërmi, ishte aji set fotografi ka dalë në shtator, diçka, fund shtatorit, ishte nëntor kur vajta në dhërmi, ishte bosh, ulem këm krysh në tokë, marrë telefoni, se unë i bëra dhe video, i kam bërë dhe video këti projekti, me thonë, dhe kohë që fotografi bënd të foto, mura dhe një kameraman që ta kapte në video, dhe i bëra dhe montaj, i bëra një video të bukur, A ju ishte dhe e veçanta, mendoj, shumë shumë sa foto, foto janë shumë bukra, pa ju video ishte e jepte vërtet mesajin, po. Dhe nxora video dhe ktheva nga deti, dhe i thash, det, këtë e kam bërë për ty, dhe vura video në play, dhe mik një lotët. Aj shumë e ndjeja atë set fotografik, atë projekt Sirena. E kja ktheva detit, literally, ja të regova detit video. Ti e thua tani, dhe ne kemë parë dhe në rrjetet e tua sociale në Instagram, lidhjen e madhe që keme natyrën. Si ka ardhur kjo lidhje, Roza? Që shumë njerëz basen në Shqipëri dhe nuk e kuptojnë. Kam filluar, kam kuptuar lately. Më duket se Instagrami ka hapur syt njerëzve. Dhe diku shoh që janë bërë shumë spiritualist të gjithë, po i shohin Po e shofin gjërat me sy tjetër. Mbas e ka të bëjë dhe se kemi hyrë në dimensionin e 5 dhe jemi bërë me frekuenca më të larta koshiencë. Po për këtë do flasim një ditë tjetër, edhe se në fakt te ty është vendi i duhur për të folë, sepse ti ke mbaruar edhe për psikologji dhe ja vlen, keçat më përgjigjesh mbrapsht edhe të më pyesësh. Atëre, e gjitha ka nisur në 2016-ën, diçka kur unë kalova vitin tim të depresionit, kur unë ngela pa punë. Kam qënë të dancing, Dance With Me, i Vera Grabockës, bravo. Të dancing, mbaroj dancing dhe mua më blokua një sezon televiziv nga i moment, dhe kur i filloj sezon një tjetër, unë gjela pa punë, se s'kisha ku të shkoja, se ishin zënë gjitha vëndet, ishin pozicionuar gjitha emisionet, dhe unë sa kisha marrë një shpime qëra, sa kisha marrë makinën në kredi. Me thënë, gjela pa punë dhe krenaria labës këtu që nuk i vjen zorë të kërkoj të lypi lekë, edhe e përjetova shumë keqë, sëpse më vindë të zorë t'i kërkoja mamit, flasë për mamin, në, jo për tjerë, sërojmi. Një i bënë që sërojmi. Grupja të mami, okej? Dhe e vogla ime, rita ime, më kanë detur afer, kishte folë me pronarin e shpisë vetë, edhe shkonte dhe këstin e kredisë, makinës e paguan të vetë, vetëm që unë të ndjesha mirë, dhe më kanë bajtë si mami.
nëna, sa bën nëna për fëmin. Por unë kam përjetuar shumë kesh dhe kam patur probleme me ankthin, filloj me ankth, filloj me rrahje zemre. Qaja shumë, qaja për dita, ulona, unë jam njëri shumë solar, unë jam shumë e qeshur, të qaj unë është që ke cuditshme. Po të qash për dit, pasaj është shumë e cuditshme. Do me thonë, vija në shpi dhe thoja, ok, sot qava në divan, dje qava në kreva, po sot ku do qaj? Kam qarë në çdo cep të shpis, kam qarë të soba, kam qarë në koridor të këpucët. Ulesha në tokë dhe vetëm qaja, sepse nuk... I'm a control freak, jam e fiksuar mbas kontrolit dhe unë nuk isha jetën në kontrol dhe mora shumë goditje. Bëra analiza tek kardiologu, sepse kisha rrahje zemre shumë të forta, te neurologu, neurologja vajta, dhe ajo ishte një mikeshe mami tim, dhe ajo më tha mua, Roza, tha, unë nuk do t'jap ty, tha, as ksanaksa, as ilaçe qetësues, unë di që ti ke kafshë. Meri qenë të tu, tha, dhe shkon në natyrë. Shkon në natyrë, po jo në natyrë tek bacia e një lokali dhe ka i bacet madhe. Shkon në natyrë, në kodër, mundësisht, tha. Ullu në tokë, afër pemve, shikoj një grumbull pemësh, më tha. Ullu në tokë, këm kryqë, vëri duart, mbështetu dhe merë frymë hundë dhe nxirë me gojë. Toka ka për veti të të thithi energjin negative, ngarkesën. Fëmijët e vegjël, kur i fusin gishtat në prisë, që i thonë shtrien tokë, shtrien tokë. Është e vërtet, funksionon. Fillova unë ta bëj. Rria unë motor, kështu, edhe me kalimin e kohës u qetësova, ku qohesha nga toka, kisha një lloj lodhje se kur kisha bërë 2 orë palestër dhe përtoja me mendu hallin. Wow. Përtoja me mendu hallin, këndoja. Shkoja drejt e pemët duke qarë, me sytë me lotë, e stresuar, më kërcisni noflat nga nervat. Qohesha nga pemët, këndoja një këngë, shifsha një lule, shpetalen, shifsha gjethen, e humbja fare. Edhe aty e kuptova që, ok, this works, funksionon. Unë jam, kam shumë vite që e bëj këtë lloj alenimi me pemë, prandaj unë nuk them, nuk kam shkuar kur tek psikologu, sepse për mua ka qenë natyra ilaçi im, fati im që mi kesha mami tim më tha këtë gjën, toka, ndimon, dhe tani kam kaluar nga nivelin nxënëse në nivelin master, përsa i përket meditimit me natyrën, që unë mund t'ule me ty, nëse ti e ngarkuar dhe unë e marë energjin tëndet nga kesës, ti qoj është mirë e bukur, unë qoj me angth, po s'ka gjëse unë jam alenuar, e nxjerë brapa. Këte kam bërë me një mikeshën time që indrua njetë të dy prindrit, edhe është 26 vjeqe, 27 vjeqe, edhe ajo kaloi false panic truri, i dha false panic attack, ju nxi goja, ju ngrin duar, u ngri. Sëpse kur i ka ndruar jetë prindrit, ajo nuk qau, nuk shpërtheu, së është i burnesh, është gocë fort. Dhe thjesht i ik një lotët, po nuk shpërtheu kur, nuk e shkarkoj atë dhimbje. Dhe mas shumë muajve, i filloj me angth, me depresion dhe umpi, kaloj në ngrirje. Dhe i kishin dhe një 200.000 lek faturat qetësuesa ilaçe. E mora unë për dorë e qova të pemët. Hajde këtu, i thash, te këto pemët, këtu ke për të ullë për dit, i thash këtu. Dhe ajo nuk i pinë më ilaçet, ajo filloi palestrën. Ka njohur një djalë tani është xhan, do bëhet mami. Është shumë e bukur. Natyra funksionon nga si gjë. Është një mesazh po. Ato thonë një mesazh shumë i mirë për gjithë ata që mund të jenë duke kaluar një moment të vështirë. Ajo funksionon. E ke menduar që tash ndrosh, po themi, edhe në një profesion, në një biznes mund ndihmonte shumë njerëz. Qoftë duke dhënë edhe leksione, trajnime. Mendoj rëzë. Jo, po tani që po ma thua ti po. Tani që po ma thua ti po, motër. Se kam shpirë një shoqëri që kemi shumë nevoj. Why not? Po, janë shumë problem, janë shumë problem. Unë po shof një mbokse, mesajet që më vinë ja, të rinjt, kanë shumë probleme me depresionin me angthin. Unë njof shoqërin time që janë një në 4 veta piksanax, nuk fle gjumnatën, konsumojnë substanca, gjëra, sepse duan të shkëputen nga ky ankthi që i kap me realitetin. Ankthi pasaj është diçka tjetër, që ne jetojmë në epokën e ankthit, që ankthin e marrim që nga perimet me pesticide, që nga substancat kimike që i dhe në ajër, nga to avionat me bishtat e gjatë, tu kalujë pasaj në gjërat konspirative, por kjo do një emision tjetër, që ne taksirati jonë, që ne të jetojmë në këtë epokë,
Sa duke që jam shpirti vjetër, a? Që di me pa. Se konsumoj këtë mua bërë që jetojmë në këtë epokë, që shpirti im ka jetua më për para, këshu më kam të thënë. Po që po thonim kjo epoka, angthi, cili ka qënë momenti më i vështirë që ke kaluar një jetë? Momenti më i vështirë një jetën time, ka disa momente të ndryshme, absolutisht, se jeta shumë e gjatë, s'mu ta kemi jetën fjollë, përshëndesin fjolla morinë. Loçka. E përshëndes për shumë fjollë. Sa e thëmë fjallën fjollë, më kujtojt fjolla Morina. Ka marrë një rebelim të frikë shumë Instagram, zemra ime. Anyway, mund të veqoj rastin e fundit, kur ndroj jetë që nushi im pëti, i vogli im pëti. Ha, duke të kamera? Po, se këshu. Ky është i vogli im, që një im pëti. Atere, pëtia ka ardhur të unë, kërë unë kam qënë 19 vjeqe. Pëtia ka qënë me mua kërë unë jam diplomu për herë të parë. Pëtia, pëti, është emri qeni. Ka qënë me mua kërë unë jam dashuru për herë të parë. Kërë unë kam dërdlot për dikë për herë të parë. Kërë unë jam darë nga dashuria i me parë. Kërë kam fillu punë për herë të parë. E merja në punë në time që unë kisha në përkablat e montajit aty, të UTV News, dikur, 2012-ta me mua. Kur kam suar makinën, pëtia ka qënë aty me mua. Pëtia ka qënë me mua një periudhë tjetës ku mami ka qënë aktive me koncertet dhe normalisht artistat pagat më të mira i kanë për vitri, pagesat më të larta, i kanë për krishtlindje, 8 mars, 7 mars, festat e flamurit. Praktikisht, unë asë një fest nuk e kam kalu me mamin. Për shumë vitesh, derisa mami hoqi dorë nga koncertet avash-avash, sepse erdhën prurjet e reja, ju aktorët e këtyre Klanifornia, Portokallim, se të thash, po lëviznin freelance në për koncertet, këshu që nuk është po mërëshin më me brezin e rritës, këshu që, po deri në atë ko, mami ka qenë gjithmonë në koncertet, unë kisha mundësi zgjedhje që të rria nga daja, vitin e rje kaloja nga daja, disa herë, derisa kisha një loj pache dhe qetësia ta kaloja vetëm. Nuk e di pse mund kartë shumë jeta vetëm, vërdal, si fmi vetëm, kam qënë dhe shumë vetëm, dhe gjërat e mija më të bukra dhe më të frikshmet, dhe mësimet më të mdhaja, mund kanë rastisur vetëm ti kaloj. Dhe më pëlqenë dhe të mija tash. Kjo është problem dhe i diku, por, kalim të e momenti më i vështirë njëtë në time. Që nushë im pëti kur ndroj jetë, jo më kotë për e shpjegoja, sëpse dua të ja të regoj publiku, të ja bëjtë të qartë, lidhjen që unë kisha se thonë njëtë, ha më, se, qenë, më tha njimi kisha ime, e, tha dhe në umërzitëm shumë, tha kur në ndroj jetë që një onë. I thashmë, po sa veta ishit në shpiju, ku ju ndoje qeni? Po isha unë, mami, babi, tha gjyshja, kisha vlajnë, e, okej, tha, kurse unë isha vetëm unë dhe aji. Dhe mu më hiku, fëmija im, vlaj im, motra ime, mami im, babi im, gjyshja, gjyshit, qa ka familja e tëra, unë kisha vetëm atë kris në vogël me ato dy syte zeza, psi kom, qatë zeza, që më shifte, dhe ishte tjetër tronditje psikologjike ikja e ti. Pëtia ndroj jetë nga zemra, kishte tumor të kocka e nofullos, këte i eruanim nga goja, këte kishte probleme me zemra, si përfundim e la zemra. Tre ditë që i fundit, kaloj panik, jo panik atak, heart attack, kaloj atak zemre, dhe tha doktori që një tre ditë që ta rozë, tha bogati. Dhe ato tre ditë nga që nuk i pompon të zemra shumë oksigen, nuk mbushet truri me oksigen, dhe rinë të rinë të kuis të kotë, pahu, edhe rinë të, pahu, lef të kotë. Nuk ishte dhimbje, se më thonin që si bërë në uta nazmin, jo, se kam unë në dorë të marë jetën. Është tjetër forcë supreme që e merë jetë të tona. Nuk jemi ne këtu për të marë jetë. Dhe kush merë jetë, ka pasoja. Karma existon. So, unë kur nuk dhe i them, okej, doktorit ta vërë në gjumë për gjithmonë kryesën time. Edhe tre ditë që fundit ka që me këto kuisje të cudiqme, po jo se kishte dhimbje, thjesht nuk kupton të kuishte, ishte në gjëndi agonie. Dhe tre ditë që fundit, dita e tretë, rastisit mërkur, 21 djetor, ishte komediel, ishte 21 djetor, ishte dimër, po ishte djel. Dhe unë shkojmë, marë për ti në hopa të çanta vetë, marë dobermanis, unë kam 200, dhe shkojmë në pyllë, tek pëmët ku unë shkoj dhe ullëm.
është rruga që unë bëj, nëse keni parë në për Instagram, në për storyt e mia që nxjerr një pyll me një rrugë biçiklete, është rruga që unë bëj gjithmonë me kafshët e mia, që bëj vrapin çdo mëngjes, arsyeja pse jam fit, që Roza si ka mundësi që je fit. Kaq, se jam edhe e dobët. Po për këdo që do të jetë fit sistematikisht tamam, mund të shkoni te Aulona. For sure. Dhe shkoj fix më ke pemët e mia dhe rrugës mbaja pëtin në dorë dhe i këndoja, i voglim pëti, të jap leje, shko tani edhe m'hik një lotët. I voglim pëti, i bërisha bërë emocionale e s'pak, nëse mund t'atë nësi pjallë. I voglim pëti, të jap leje, shko tani, dhe kur i thash këtë fjallët, dha shpirt pëtia në kratë e minë me s'pyllit. Aty ka dhënë shpirt. Do me thënë, a ishte i shtri në çantën e vetë kështu, shtyu duar, në kohë që unë pikëndoja, i voglim pëti, të jap leje, shko tani, shtyu duar të edhe... Frymën e fundit e nxori me kokën lartë me sytë hapur. Aty iku. Si dhe mua aty ku iku, aty e kam... për gjithmonë, aty është shtëpia e tij për gjithmonëshme. Si e kam përjetuar? Si e kalove këtë moment? Atëre, ai është një moment që unë nuk dua të flas. Se do prish me kapin. Për Zotin. Por diçka është që buket jav. Për të si isha rehat edhe këshu, se po më pëlqen, po pritani. A, mami ishtë aty të këshpia jonë, të këshpia ime, që unë jetoj vetëm, atë ko, sëpse ishte pëtia që nushi shumë keqë, edhe kur kam shku në shpi me kufomën e pëtis, shpërfytyrimi im të qarët e mija, nuk e di si mundet një njeri të nxjerr një klithën të atil, edhe nga që unë hika, ku janë dy njerës bashkë, ku njën një rëshket, jetëri duhet a maj. Dhe mami po mundoj të ruan të veten dhe të në qetësonte. Mua tani që më hiku më keq, po kësaj si si dhimset. Po kjo se të pas ka dash kjo. Se ka dash kjo për tim, në trurin tim këshu e konceptoja. Dhe ma e men, u jam irrituar shumë edhe me të. Edhe e mora personale me gjithë. Nuk isha mirë. Po kaloj, e kalove... Kaloj, po, vazhdoj nuk mora kësa naks, absolutisht, jo mora ca që të susa bimorë, sepse ditët në vazhdim, a, respektin edhe ikjen e tia kam bërë si një njeriu, me arkivol, me kanatjerën time të trupi që vinë të era ime, që a i flinë të gjithmonë kundjen të erën time, kanatjerën time, e vura aty me dy topat e ti të preferuar që losë dhe futan kuti, e të hapë një mgropën, mi motër, përshëndes e mrenë, doktorin e mrenë, veterineri turku Emre Aslan, shmik shumë i mirë me lopat, motër, në mes natës. E me ndonë të marrësh një qenush tjetër? Gjithmonë, për gjithmonë do kem kafsh një të në time, forever. Ja sugjeroj çdo familje, pa tjetër, një dashuri pa kushte, si ta mëson kafsha, nuk ta mëson as kush, dhe të qetëson. Dhe për fëmijët e vegjel është motiv të vinë në shpi, sepse kanë me këllozin, kanë me këmeren, që që ja sugjeroj që gjithve. Po, momenti më i vështirë, i fundit ka qënë kë. Dhe nga që isha mërzit me rritën, sëpse nuk e përjetoj kjo, do me thënë si puna ime, u kapëm kotë me fjalë me datë 24, mami u i rritus, duron të dotë më nga unë, dhe tha, unë ty po të bezdis më qupë tha, mori gjërat e veta, iku nga shpia ime, me 24 djetorë në darke, kur hyri 25, dhe unë krysh lindje, këto krysh lindje, unë i kam kaluar tek pu vetë, me Sashën, jo një qudje madhe, se vetëm kam kalu shpesher, po pa pëtin, pa të që kam kalu gjithmo, dhe... Kaluan. Shko të bënë mirë të qash, në një herë, ti e the? Po, s'duhet, një qak mark në dezim këtë shëriu. Pse me ndonë që s'duhet, pse me ndonë që nuk duhet të qash? I don't wanna. Nuk kam qesë më shofi publiku në situatë. Ti gjithmon këtë pamje do t'ja jep publikut, pak gjithmon me thashën fillim, me humor, gjithmon pozitive, gjithmon si kur këtë gjithdo gjë në vi, si kur Roza nuk ka vuajtur kur, nuk ka pasur kur probleme. Ashtu let më din. Të pëlqen? Ashtu let më din, pa. Ashtu let më din. Ka thë një gjithë bukur mami ku ka qënë eftuar në studio të unë, edhe ka marrë si mesaj shumë të forë, pësit më dinë mua njërzit halet e mija, tha. Hajnë shpi unë, tha, bukë me djathë me qaj, sa zberës poshtë, kam grënë, sa karkalejtë, sa më brëmë, mëj motër,
Do me thash, ja mesazhet që ka dhënë Rita njëherë në studio, edhe thash, jam rritur me atë frymën që nuk kam pse të di njerëzit fare. Po ti pse të bën pyetjen kush është dita momenti më i vështirë? Ti je psikologu për momentet e vështira, psikologu, harrove që je psikologu apo reatove ti aty edhe tani? Jemi te psikologu. Jam mësuar që flas gjithmonë për gjërat bukura para kamerave. Duan edhe këto ndonjëherë, sepse publiku lidhet edhe thot, ok, nuk shikon vetëm unë që kam këtë problemin. Momenti më i vështirë mund të quhet data 21, edhe krishtlindjet, pastaj me datë 28 u bëm prapë me mamin shoqe, e pritëm vitin e ri bashkë, bëm bashkë për sheshin me gjel, bëm bashkë ëmbëlsirat, do me thënë, u lidhëm dhe më fort, absolutisht. Po, u bën një roza preku fundin, të gjithë e preku një roza fundin, po, forca mendore është të rimë këmbesh, se kështu është jeta, do ketë gjithmonë situata tila. Këtë periudhë jetës të ndësia? Ka që qetë, dhe ka që më pache, dhe ka që me besim që më e mira do bëhet. Ska ma zgjën të rezi për atë punë. Po jam ka që qetë, e ka që më pache. Zëra thonë që një gjë e ke, të sigur, që është pjesëmarrja jote në Big Brother 3-shin, sepse është një nga emrat që ka dalë si i sigurt. I don't know, motor, pse vazhdon kjo legjend urbane. Nuk e di, mua s'm ka ardhë asnjë telefonat, asnjë ftesë, asnjë email për Big Brother 3-shin. S'm ka ardhë, kështu që kush të tha ty? Lajmet. Lajmet thonë. Po e bëj të sigurt. Orë janë tre Big Brother rresht që janë bërë, të i pari e ka marrë ftesën. Tek Big Brother 1-shi e ka marrë ftesën, realisht, kam folur me Eraldo Regjon, e përshëndesim Eraldo, edhe i thash, Lal, nuk mundes, unë filloj why not-in, plus kam një projekt, doja të bëja diçka tjetër, nuk e shoh të arsyeshme, plus edhe nuk ma merr të mendja se si do funksionon të Big Brother VIP, e si, me thënë, këto bum fame që ka dhe këto benefitet që ka, nuk i dija, nuk isha ndjeni. Ti një Big Brother që e në mësu duke parë deri më përpara. Dhe tek dyshi nuk kam marrë asnjë ftesë, madje kam bërë një video, një reels, në mënyrë shakaje, kam vënë edhe atë zhurmën në sfond, atë suspansën, Po, e mbaj mend. Që mikrofonin. Faleminderit shumë Arbana. Them ta videoja, po unë nuk kam marrë asnjë ftesë, se po më pyesin gratë në rrugë, më kapnin gratë në rrugë, motor. Gjithandej, do futesh. Si ide? Tani, duke ditur tipin tim, unë i luj fena sa i shpije. Oh, yes, baby. Ma mirë mendje. Në të gjitha kuptimet, sepse nuk kam as turp. Dhe jam edhe e guximshme. Dhe jam edhe ngacmuese. Dhe nuk më rëshket situata nga duart kollaj dhe kam sens humori. Më thonë, i kam gjitha oponentët që duhet për... Unë kam oponentë, më vinë kamera në shpinë time, unë dhe vetëm tek pull qesh në shpizë dhe me ime. Vetëm mënyra se si flasë me kafshët e mija, se si flasë roba dhe ndolap, se si japë frigoriferin dhe i flasë ushimeve në frigorifer, qesh me vetën dhe themë si nuk kam një kamera këtu. E jo më të jem në Big Brother me të tjerë që t'jemi një dhe shofin këto. Po, por shiko, unë kam një halë shumë të madhë, ku do le... që nuk shatë e mirë. Ku do le mamin? A, okej, mami dhe i diku mund tri, qik pa mu, mami do smuret njerë. Mami u smur për Luizin. Po, atë dhe thoja që mami për Luizin edhe... U smur, imaginate isha unë brënda jo, nuk e përbalon do të jo. Ajo vetë nuk do që unë të futën Big Brother, e para, që nuk do. Nuk do. Pse kësha përshme që Rita mund të përbalon të? Ma tim Big Brother, mos o zotë, këtë thotë. E shef më shumë se të gjithë, qanë në kokër të lotit për gjdo surpris që bëhet ati brënda për konkurentët, për Luizi nuk putë, edhe imagino kur këputë për një birë nën e tjetër, imagino për bijën e vetë, më kuptonë, edhe nuk e përbalon dot. Kurse unë nga nga tjetër mendoj ku do leju në dobermanin tim. Do me thonë të rjun 4 muaj brënda, ja po ma mban dobermanin mami, sepse dobermanin im njef mamin. Po mami nuk do e nxjeri atë të lëshoj, sa jo do të vrapoj, ajo ka konstrukt trupi si të kuajve, pra ndajnë pëlqen si racë, ajo do ka mu shkrit më dhaja, do vrap. Ja të lëshoj për vrap, ajo nuk i kthet as kujt përveç meje. Ja pa një qenë rrugë, ja një gjë, ja... Mirë, duhet me ndojmë një zgjidhje si të afusim rëzën. Ja, për shumë,
nëse marr një ftesë LBT, ja mund të futem për shembull për një dy javësh, mund ta bëj edhe diçka të tillë, si të shkosh për dy javë. Po ja të morë situata për kota ti të prish imazhin nga një gjatë, nuk e ke ti në dorë gjithmonë zarat. Kështu që duhet trish pastaj, sepse duhet të rregullosh figurën, të vërtetosh tjerëve që shikosh se un jam kështu, nuk jam ashtu. Po vërtetë që se lëdaj krimi pastaj të dalë, se thua pritse, ëh, se edhe një javë të bëj këtë. Realisht, mendoj shumë këtë pjesë, ne mendoj shumë për qenushat e mi, për që jam shumë e lidhur, un jam shumë e lidhur me kafshën, se un jam fëmijë vetmitar, sepse ky lloj karakteri jam, mos kam për të ndryshuar. Un jam like this. Ka bër vetëm. Ka bër përshtypje dhe është bër virale goxha një deklaratë jotja në përputhen kur ishte si opinioniste në lidhje me vështirësitë që ke pasur kur ke qenë e vogël dhe marrëdhënien që kishe me babin tënd. Po. Pse vendose të flasësh? Ti ke qenë gjithmonë shumë e mbyllur, nuk e folur për marrëdhënien tuaj. Po aty në atë moment duk sikur patë një dëshirë të tregoje diçka. Mendoj Aulona, ne jetojmë në një shoqëri që gruaja rrihet vëndçe. Në një shoqëri maskiliste dhe sa herë më është dhënë mundësia për të folur për të drejtat e grave dhe dhuna ndaj gruas, kam dashur të jap gjithmonë mesazhet nga eksperjenca ime personale, nga familja ime, nga fëmijëria ime. Dhe ky rast ishte një rast konkret që gjeta hapësirën, duke qenë se përputhen diçet goxha, ka një audiencë të frikshme. Ka një orar mbas diteje që gratë i kanë në shtëpi të gjitha dhe mbi të gjitha e vura re që ndishtin gratë sepse s'ka ngel grua dhe sanitare, pallatesh, korridoresh, dyqanesh, që pam folur, me thënë, gratë amvisa dhe gratë e thjeshta, mbi të gjitha që shifnin, që në fakt ato janë shkalla e parë prekjes së këtij lloj fenomeni. Dhe gjeta fix vendin e dur për të folë. Mendova se ishte një gjë e mirë që bëra. Nuk u mendove dhe kur pemë mbrapa impaktin që pati edhe faktin që e kisha të llogaritur. Nuk bëja si gjë pa e ditur se si do shkoj. Kur mendon fëmirin tënde? Kur mendon fëmirin tënde, cilat janë kujtimet që të vinë në mendje? Si do ta Well, unë nuk do doja të flisja për këtë pjesë, se tashi, o, psikolog, më falë. Psikolog nga fëmiria e nisë? Ta i bari që do pim kur do shkojnë se u bëra për të pirë. Në pas kësaj do shkojmë direkt të pim. Kujtimet të fëmiris. Atere, unë duat t'i jap një mesazh të gjitha zonjave dhe grave që nëse nuk ndihen mirë, mos ta mendojnë opinionin, se durojnë në shtëpi, të rinë me burrat bashkëshorë të dhunshëm për shkak të opinionit. Në rastin konkret timin, unë nuk dua të gjykoj keq ti mat, shpirtit ju preht në paqe, sa ai nuk jeton më, ka ndruar jetë ku unë kam qenë 13 vjeç, mua prindrit më janë ndarë ku unë kam qenë 8 vjeç, dhe mbrapa babi ndroi jetë kur unë isha 13, po babi im, siç e kam thënë edhe tek përputhen, ka ndruar jetë nga tumori në kokë. Kur ka qenë 19 vjeç, është hedhur me palosje në det nga shkëmbit, unë aty i ngjaj për not. Për këto të hedh me kështu me palosje, me kështu me not, me skeme, si ren, kështu aty i ngjaj unë për not. Po po. Dhe po unë nuk hidhem nga shkëmbi se absolutely not. Është hedhur nga shkëmbin të dhërmiut dhe deti ka qenë me shkëmbin në ujor aty dhe ai ka përplasur kokën. Kur ka qenë 19 vjeç i madh, kanë qenë vitet do me thënë, nuk e di, 70, 80, sa mund të kenë qënë, se me bë kalkulime tani. Edhe nuk ka patur atër aparatura që ti thonin që Kristo shiko se të shplasu një ven këtu në tru. Babi ka qënë në gjëndje ko me 5 ditë në atë moshë, kur ka ndodhur ajo gjë. Brapa e ka ri për të rirë vetën, ka ri marë vetën, ka qënë mirë. Dhe është njërë me mamin tim, kur ka qënë 38 vjeqë. Shumë vite brapa. Por me kalimin e kohës, ajo vena që aje kishtë të përplasur, ju mblodh, ju bë tumor femër. Dhe kjo gjë jep të agresivitet të pa kontroluar, kështu që absolutisht nuk dua për këtë dosë, më ka ndalë njerë në mas të mesajit të përputhën, më ka ndalë një burë në rrugë, një burë i vjetër. Mund të lagja ime, edhe më tha, zënjush latin, tha? Po, i tha shumë, më falë, është ta që po të bezdisë.
Unë jam mik i babit tënd, dhe nuk më vjen mirë tha që ke folur ashtu diku në media tha për babin tënd. Ai linte kokën për ty, më tha. Ai ishte i çmendur mbas teje. Dhe mua kjo gjë më bëri të ndihem like shit, mos ta them shit. U ndjeva shumë keq. Edhe më duhet ta citoj që reagimet edhe ekspresiviteti i tim me ti ka qenë pasoj jo se ka bërë me logjik të plot edhe me ndërgjegje të plot, ka qenë ekspresione për shkak të sëmundjes, të kesh tumor në kokë, nuk e di a di njëri që është, mos ta ketë njëri në botë, mos e provoft njëri në botë, kështu që nuk është se ka qenë vetvetja. Por, ka qenë si ka qenë, këtu janë kujtimet e mia. Here it is. So, është një lloj paradoksi, sepse Roza Lati është një gotë shumë e qeshur, jam kaq solare dhe kaq e qeshur, dhe brënda vetës, kam një kalat të zez, të frikshme, me kujtimet të çuditshme që jam një kompleks i çuditshëm si krijes, unë, flas për Rozën, si krijes, edhe unë jam e çuditshme. Do me thënë, fëmiria ime ka qenë shumë paradoksale, sepse kisha të bëja me një mama artiste, ka qenë periudha mami, koha e stradës shtetit, koha e Vasilaj Vangjeli, ato ishin yjet atere. Kozma Dushi, Francesc Radi, Med Bega, me thonë ishte epoka e tyre. Dhe Rita ka pas idhuj në atë kohë e adhuronin, dhe ndërkohë, brënda në shtëpi ishte një situatë komplet ndryshe. Dhe ishte një paradoks, unë jam rritur me një... Dy bot të çuditshme, skaj ekstrem, se ti mund të kesh, me thënë, ka familje që mund të kenë, janë fatkesish pjesë e dhunës familjare, po ka një nën të urt, një nën pasive, një baba agresiv, dalin nga shpia, nuk i njef njeri, nuk i di njeri, kurse unë sa dilin nga shpia, ndaloni njerëzit mamin t'i kërkoni në autografe, sepse atër s'ka pas selfie, ka që në autografe. Baj mënd, kur kam qënë 5 vjeqe, do shkoni me mamin t'blinim buk, si me thonë nga këtu, deri tek fillimi malores, se kishë si dishez rrugën për këtu, tek to kapanone, deri ati lartë, dhe ishtë në shkon të 20 minuta, dalë njerëzit e folle, pyte dhe Rita e qeshur që jep të mua bet, njerëzve falim derit e mirë nga shpia ju si jeni mirë, edhe autografet, edhe u mërzitesh, a nuk dalë më me ty, ja bëja, e vogël, i maj men të gjestet e mi, nuk dalë më me ty, a, dhe ndërko futeshim në shpi dhe ishte situatë komplet ndryshe, skena që unë nuk duat flasë, më kujtojt aji zotria që më ndaloj në rrugë, kështu që... E ke gjithë të drejtën për të mështë. S'kam se të përmonë që skena që më kam pasyt. Absolutisht jo gjyra skena nga cmime seksuale, absolutisht jo, sepse këto emisione, që janë këto emisione që bëjnë demaskime, në zjerin baba i kap gocën e kështu mua betë, shu që në rrasin tim nuk ka të bëjfare me këto, kur themu ato skena që më kam parësit nuk kanë të bëjfare me këto, është konkretisht e impulset e dhunës të timati. Kështu. Ato kanë dikuar dhe që ti tjesh kjo Roza e mërkulluash me shire sot? Mendoj fakti që jam kjo karakteri që jam, kjo shkatësi që kam, ka të bëj me jetën që kam kaluar. Për shumë, ku kam qënë 7 vjeç, diçka, kisha kuptuar që po të qaja unë, mami hanë të dru, se qanë kjo, si e nën e mirë ti, më kupton? Edhe, kur qaja, shkoja në banjo, para pasqyrës, dhe i qeshja vetës me zorë para pasqyrës, se thoja, po të qesh tani me zorë, kur të dalë në banjo, babi nuk do e kuptoj që unë isha duke i qarë. Dhe ko t'i ku qanë skuqesh, bufatesh, ke parasysh është skuqen sytë, kuptojsh, ideja. Por, forca ime mendore, që qaja dhe nga të qarat qeshja me zorë para pasqyrës. Aftësia për të kaluar çdo situatë, për të zgjidhur vetë që e vogël dhe këtë ke treguar edhe kur je rritur. Do ikim të pim? Ikim pim se vdiqëm. Se dhe mua dhe mund do pik të fund të emisioni, sa tap do bëjmë. Ikim jertë e bari. Do pim! Po dopim, dopim. Po qa dopim? A, nuk e di qëfar kemi për të pirë. Ja, shiko, këto që kemi vërdav, këto kemi mundësi. Qa thotimi, qa mund të pim nga këto? Qa piti kur delë, për shëmbull? Vodka, e kombinoj me lëngje, frutash. Me pjeshk, për pjeshkën. Vodka me pjeshk. Tani, ti mua këtu do në tregosh historin tënde më të sikleqme ose më fani,
Kur je bër tap? Po super tap. Kur jam bër super tap. Atëherë historit nuk mbarojnë. Sepse duke qenë se jam tip festiv, kam qef të festoj. Pa. Dhe jam organizatorja e festave në përgjithësi. Do me thënë, edhe kur nuk ka diçka festive vërdal, unë i mbledh njerëzit e mi, faleminderit e dashur. Zuar, zuar. Për Rozalatin. Faleminderit, cheers për ti e dashur. Temi të dyja nga Vlora, kështu që mbajmë dëllira ne. Të na rroqë, o Roza. Më ruat. Ky emision pas ka përqenë i gjatë. Se jam shumë kurioze për këtë historinë e tapullëkut tënd. Ama, ma hajti. Jo, ishte shumë e mirë. Ishte shumë e mirë. Edhe organizojmë gjithmonë për festat, që thash. Historitë e mia të pjesë, më së shumti, janë me një mikesh timen që ka qenë edhe pjesë e emisionit tuaj, Sara Kolami. Po. Sara, përshëndesin Sara. Përshëndesin. Përshëndesin Sara. Ajo ka një problem, ato nuk e zë alkoli. Turp të bitara. Po. Ajo nuk, kur unë jam e ingranuar në alkol dhe them tani do pim dy shotca parë se t'hikim, që kam unë dy shotca parë se t'hikim, ajo nuk thot kur jo. Dhe unë pi dy shotca, pa i dipim dhe dy tjera. A i dipim dhe dy tjera, unë bëhem thapa thupa, kurse Sara në ke në këmbë, borgjeze fare, po të them, në këmbë, kuku, si lëviz qërpiku, në formë, kurse unë, unë lej nam. Por në të duhet di, unë një nga këto herë që ke lej nam, të më thuaj, që ke bërë? Kemi qënë një ditë në një lokal në jug, edhe në dhërmi, edhe pim, tani Sara ishte 5 shotca, mund ta them emrin tequila? Po, po. Sara ishte 5 shotca tequila në avanc. Ashtu ë? Ishte edhe 2 koktele në avanc. Edhe ishte më mirë. Qiqër, nuk e za alkoli, unë nuk e kuptoj çfarë problemi ka ajo femër. Dhe unë ndërkohë isha zemra ime isha shumë friendly. Mu alkoli më bën shumë miqësore. Ka i problem nga që nga që të gjithë më njohin, më flasin. Unë, kur jam tapë pastaj, i flasë të gjithve. Se jam su me atë frymën që të gjithë më flasin, më njofin dhe më japin familiaritet. Edhe ti e ke të fjeshtë që të flasësh. Kur jam esëll, normalisht, buzëqesh, faleminderit, shumë, po baj një lloj qëndrimi. Kur jam tapë, kaloj për shembull, dhe i them një djali, rasti konkret, do hiknim nga klabi, dhe duke dalë, muke shkallët, ishte një tavolin që ishte një djalë, që ishte shumë i shëndosh. Për punë të vetë, apo si ishte ai që shëndosh, ai ishte shumë i shëndosh, edhe kishte një kanatiere të zezë, oversize, normalisht që të mbulon të shëndetin, dhe unë tani kaloj, dhe duke kalu për të shkallët, i vetë dorë në shpatu dhe i them, ti mos u shëndosh më. Vazhdoj heci, në gjithë shkallët për dalje. Nuk është më kishte fol, nuk është më kishte përshëndet, fare. Thjesht unë duke dalë, vura do shpatë, ti mos u shëndosh më. Edhe hika. Ky personi tani kishte kërku numrin tim gjithandej. Nuk e kishte gjetur dhe unë sapo kisha ndruar numër. Dhe në mëngjes i bie Sarës te telefoni i saj një numër, edhe hap Sara e thot, "Po me Rozën jam." "Po okay, ta kaloj." Edhe ma kalon mua. Përshëndetje, tha, po, thash unë përshëndetje, si guxon ti, tha, më thua mua që jam i shëndosh si s'vjen turp, më bëri namin. Unë nuk e mbaja mend si skem, që i kisha thënë ti mos u shëndosh më. Edhe Sara... Edhe kjo pas ka bërt madhe. E ka bërt madhe, dhe Sara ishme bënda, po, e mbaj mendun, ishte një ishi, si po kaloni të shkallët, ja. Sara me gjeste duke ma diktu, si më thuti mua që jam e shëndon, ku e diti qa problemi kam unë me shëndetin, unë aty me nusën time, ti të më prishësh darkën, puuuuzot. Ishte me nusën? Unë se kam parë fare, me kë ishte në tavolinë. Ma mërë mundja, ti s'ke parë, ti s'ma e mënë, se qaj. Mama dhe kujta një që të bërë. Ti më shëndosh më, dorën të shpatu a burri të ujun, po, i dash këshil. Dhe alkoli, tequila më bëri edhe më të lirshme dhe unë thjesht i dash. Si e zgjidhe u pajtu? Të kërkoj ndjesit, i kërkova falje, të kërkoj shumë ndjesë, unë as nuk e mbaj mend i thash. Më duket sikur nuk bën më jetën e natës që ke pas bërë, jo, ta kam shoh nga Instagrami. Jo, nuk e bëj. Pse? Mendoj çdo gjësh me moshë. Tani që vajtëm 23, kemi thënë tani.
Ky 23-shi na lodhi i qik. Na lodhi i qik 23-shi, motër. S'kemi më takat. Këto të 23-at nuk e dinim që nuk ishim kështu. Përbalojmë dot. O mirë, me qenë se jemi tek 23-shi edhe tek fakti që nuk po bëjmë shumë jetë natë. Tek shumë zbal ka ardhur këtë momenti. Si ti dhe e ke shprehur që do të pëlqente të bëshen që... Ha, Roza, qarë ke? Të flasim me qikur të pjesën, të dimje gjëndjen aktuale, si e? Po, unë mirë, ti si e? Mirë, falemderi, ti si e, mirë? Po, mirë. Po, si kështë? Po, ja gëzuar. Po, ja gëzuar, pra se bëm gëzuar, pra dëpim, gëzuar, dëpim, dhe ja. Kemi të... Tekila, s'pas kemi tekila në këtu. Jo, tekila, unë e kuptoj, tani ti do të bësh mua të flasë, po. Jo, jo. Nuk... Unë e di që ti të fletë. Unë jam e kontrollosh pse kam su mamin. A kam su Sara? Kam su Sara. Tamam, tamam. Si të hapësh vetë, mos të hapësh vetë. Je në një histori. Atëherë, përgjigja që mund të jap për këtë pjesë Aulona është unë jam mirë, faleminderit, nga shtëpia mirë, faleminderit gjithë mirë, por kur të gjej babain e fëmijëve, do jap deklarata më konkrete. Po si? Për sa kohë më thon, unë kam njohje time personale, po babai në fëmijës nuk e kam gjetur akoma. Më shiko se babai në fëmijës, kështu gjetë, duke u njohur dhe pasaj ti thua, okay, pritë. Pa, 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 jo, jo. Pa, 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 jo, jo. E qartë. Shumë e qartë. Po, po, si por, jo, jo. Si në dojë ti ishte babai në fëmijës, në si e me ndonë ti? Atere, babai në fëmijës tim, me thënë, personi me të cilin unë do kryoj familje, duhet jetë një njëri këmgullës që të mos më lërë të shkoj. Sepse unë jam temperament, aj sa e kuptushme jam, aj që dhe rebele jam. Dhe nuk jam tip që falë kolaj. Nuk jam tip që falë kolaj. Dhe ndonë se martesa, mardënjet të tila janë edhe kompromise që duhet bëjë njëriu. Dhe unë jam pak karakteri vështirë në këtë pjesë. Kështu që tingëlloj më bukur anglisht someone that wouldn't let me go. Kështu që kjo është fikse shpreha e dur. Dikush që duhet të jetë në lartësinë time spirituale. Për shembull, syrin e tretë që them unë, duhet ta ketë të hapur, po ai sa unë, që ai të kuptoj botën time. Duhet të jetë një njeri që do kafshët, pa tjetër. Duhet të jetë free spirit, nuk duhet të jetë njeri i ngecur në sistem edhe në matrix. Duhet të jetë një njeri që do di ti ka përcej pengesat e jetës me mua, ashtu siç unë jam, siç unë i kam parimet e mia, këtë sensin e humorit pa tjetër, sepse Marilyn Monroe ka thënë, momenti që do vini për të martuar, mundohuni të gjeni dikë me të cilin t'ju haj muhabeti. Se kur të plakeni, s'do keni gjë tjetër për të bërë përveç muhabetit. E tha njëra që s'u plak dot kurrë. Por e tha, Leda, e tha. Që ta përdorim në të tjerët. Dhe tjetra që ta është, if you can make a girl laugh, you can make her do anything. Nëse e bën një vajzë të qesh, mund ta bësh atë të bëj gjithçka. Mënyrë të thënë edhe kjo, por ju kuptoni sensin. Kështu që pak a shumë këto janë disa kritere. Disa, po ishte liste gjatë, goxha, Roza. Po, i qik, po. Qiko, jetojmë në një epokë, se ku kam jetu në epokë më përpare. Tari të kjo e kopë, dhe e kopa, mune së të këpiva, ku? A gëzuar për e kopën. Atëherë dhe tani, në qarë po ke jetojmë? Që është bërë shumë vështirë për të gjetur personin, partnerin e jetës. Do të shkosh drejt diçka që është e sigurt. Nuk do që të bësh. Që me sa po shoh zemra ime nuk e di situatën, se thash në këtë epokë që po jetojmë po duket shumë e vështirë, po u mendoj se çdo kush e ka shpirtin binjak në këtë jetë, thjesht shpirti i binjak është duke u hallëkatur vërdall, duke bërë gabime që kur të më takoj mua të thot, "Pu, çkam humbur un kok kot moj zemër." Për shpirtin binjak të Rozës, kudo ku është, po të presim. Okej, okay, shikon këtu. Shikon se çfarë po pret, çfarë po të pret, domethënë nuk di. Tur të vi që e le të presi. S'ka problem zemra ime, se edhe kohë nuk kemi. Imagjino mua se është edhe një gjë e bukur që ti lutesh Zotit o Zot mësi shpirtin binjak dhe ty për shembull që të bie telefoni dhe ti e kush e di kush ta dha numrin bllok. Kupton, është çështje që duhet jemi dhe ne gati. De fakt. Son ka rastis vet. Je dashuruar ndonjëherë? Shumë shumë. Me dhimbje, me vuajtje. Unë kam një vetë kontrol të emocioneve të frikshëm, të alenuar, dhe nuk kam rënë kur në atë pikë.
rënd, nuk e di është fjala e durë. Rënd dashuria. Nuk kam rënë kurrë në atë pikë. Kam dashuruar me shpirt dhe kur kam qenë adoleshente mbi të gjitha, kam dashuruar me shpirt një histori e famshme imja, që e di gjithë shqiptaria. Prap së prap nuk kam rënë kurrë në atë pikë të, më thonë, momentin që unë jam darë, unë nuk e përmenda fare ishin tim. Shoqet e mia kishim çdo ditë takim dhe ishte ora që do çanim hallin ku e pam ishin asaj, ku ishte si se morin telefon, po çka kishte, po si ishte, çka kishte postu Facebook, se në atë kohë ka qenë epoka Facebookut. Po kur do kalojmë te lokali, po kështu po ai s'ma bëri duke logjiku analizu gjithë lidhjen me shoqet për historinë e shoqet, ndërkohë unë nga momenti që u ndava, kur kam qenë adoleshente, që është koha që je më që lëshohesh më kollaj, unë nuk e përmenda. Kur undava, unë nga të nesërmen, nuk e përmenda si personazh fare, i thash gocave, nga sot e tutje, filani nuk përmendet në tavolinë me mua. Më thënë, kam një self-control shumë të fort. Dhe, kur ndahem, nuk jam ajo që të të marim brapsh në telefon, fare. Si rikëtyr njërë me ishin? Jam rikëtyr kur ka nartë. Atyri jo, pres, po vet, ja. Ja. Të lutem shumë. Nuk me shpirt, më falë nëse godita, glej më falë. Me shpirt për shëmbu, më ka plasë shpirti për filanin, ishin tim për shëmbu, e kam dash fort, po nuk bën kishë shansë ta meja, e haja vetën me dhëmbë. Po e ditë shumë gocat tani që na shohin, gocat po them të thjeshta, që nuk kanë famën, pamjen, të thonë, imagino, ku ka bështirësi dhe Roza Lati, që mund ketë këtë të dojë, imaginoni të tjerat. Mundet në fakt që ndonjëherë kjo Roza Lati të trëmbi me shkujt pikërisht për shkak të famës, suksesit, natyrës që ka? Me thënë të drejtën, me shkujt që i kam afruar unë në pragun e derës time, kanë qënë persona me autoritet shumë të fort, edhe njerëz me besim shumë të fort, edhe njerëz me një status shumë të fort. Dhe me thënë, unë nuk po flasëm absolutisht të figura ime mund të trëmbi, djemë dhe burra për shembull që janë në një status në jetën në këtë Republikën e Shqipërisë, janë në një status të thjeshtë, por absolutisht ka edhe meshkuj që janë të kategorisë tonë të vetbesimit, të arritjes, të independencës, të suksesit. Për shembull, unë kuptoj shumë këto gocat, duke të hequr ty mend janë që ti ke qenë gjithmonë e thjeshtë dhe je nifesh për këtë gjë. Po flasim për vajza të tjera VIP-e, goca të tjera që nga prindër, avokat, ekonomist, ose shits. Po. Dyqani pa pritur gocat punojnë në televizion apo punojnë në teatr apo bëjnë një këngë, një videoklip dhe nifen bum fam. Normal që do hipi vetja në qef, dashje pa dashje, trashket situata nga dora, ju hipon vetja në qef. Edhe fillojnë pretendojnë atë gjën vetë pëlqimin e tyre. Ndërkohë në rastin tim mos më bën përshtypje. Por, nga që mua nuk më bën përshtypje që jam e famshme se mua, unë të futem në një lokal o aulona dhe mos të kthejnë kokën kur unë futem, ajo është problem për mua, unë jam mësuar që me nonën time që u kam qenë kaq, që kthenin kokën gjithë. Po ka pasur momente që të ka bezdisur kjo gjë? Jo, më duket shumë normale. Po qen. Jo, tani po them tani që je vetë. Të duket normale. Okej, e kuptoj që duket normale. Hiç, unë futa mundësisht kush më shef si jeni mirë, si jeni mirë, si jeni mirë. Unë prandaj them kam këtë që i përshëndes të gjithë, siç edhe vajta tjetër ti tash më sushnosh më. Po, po, base kur bëhet kaj shumë dhe kjo normaliteti në një pikë. No, s'më bëhë përshtypje. Kur shkruajnë për ty, kur flasin për ty, fare, asë në jo. Fare, për mu shumë normale. Po, po, partnerin të mund të abeznisi për shumë. E, bravo, ja, ja gëzuar. Ja gëzuar këtu. A, shto dhe. Hënjerë, të dolim këtu. Por, unë pi. A, pra. E, dhe, nesë mos piti se ti do më pysësh mu jonë të. E për të përfundon të një intervista, ullet a ullona këtu dhe unë aty brënda duke bo, mikse. Kalojmë në bised. Shof shumë këto, kur njife me një partner, shof shumë më njërën se si a i silet, kur në ka mua në kra, kur del me mua, kur takohet me njerës të tjerë, dhe kam parë raste për shumë, që më shofin si trofe. Se është normal, edhe atë e kanë qef këtë gjë, më kupton? Po nga nga tjetë, muaj që s'më bëmë përshtypje të vetja kjo gjë që të thashtë, dhe t'ishtë në i gotës tjetër për shumë, që nga hitë që është bërë famshme, ajo e ka përkrenari, base që partneri saj burret me të. Kurse në rrasin tim, thëmë, po kjo mund dashka për famën.
Po kemu më dashka për të, më dashka më për rozën, me këmbën 35-a, që flesh shumë gjumë, që haj shumë perime, që kanë fiksim ushimin mirë, që duan kafshë. Më kupton, por s'ka ndecur gjëra deri tani zemra ime, sepse ka qenë dhe zgjedhje ime. Thash, e mas... Deri sa je duke që po kërkon me shumë lupë, po shikon me shumë lupë. Takova një ditë Fatmën, si pas Fatma, Fatma të përshëndet shumë. Edhe më tha Fatma, zemër tha, ku jam njohë me burin tim, tha, 19 vjetë që ishim, halli mi vetëm ishte sa mi që është i gjatë sa unë kë. Kë ishte halli vetëm që kishim, tha, në ato ko, dhe u rritëm bashkë, financat i rritëm bashkë, gjë, kurse në moshën tim e njësi 23 vjeqare që jam të një mund, është i qikë edhe më e vështirë, sepse i bëjmë kalkulimet ndryshe, priti se kom kjo, priti se kom, priti e po kjo më pyti mua, kam ngrën bukë sot, a kam paguar sot faturën, po mua kjo do më pyti, a e ke paguar Roza kredin sot, Roza e ke mbush frigoriferin sot për të ngrën, me thonë në shofim të tjera gjëra më shumë, më kuptan? Tjetër se je më e pje, kur ke më shumë kërkesa ndaj vetes, normalisht do kesh më shumë dhe ndaj tjetrit. Tani pushime këtë verë do bështi? A, këtë verë. Këtë verë, tani të planifikuara, kam pa tjetër borshin me mamin, në borsh me rritën time, si gjithmonë, unë dhe mami, kemi atë muajnë tonë të pushimeve në borsh, pasaj udhimet të tjera, lëvizje, jam pa plan fare. Roza, falenderoj shumë. Faleminderit ty, Aulona. Kam shuar shumë intervistën me ty, ishte mbyllja më e bukur që mund të bëhej për emisionin. Faleminderit, unë e shijova shumë. Edhe i uroj të gjithëve të kalojnë pushime verore sa më të bukura dhe natën me Aulonën ta ndjekin edhe gjatë verës, sepse janë të gjitha sërit në YouTube. Da. Edhe bashkë me natën me Aulonën edhe Why Notin, ku aty e sigur që qeshni, se këtu edhe qanin dhe njërë, pa aty qeshni sa bëni qiqin, se kam provuar vetë, një përgjë. Të falenderoj shumë. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë të gjithëve ju që na keni ndjekur sot, na keni ndjekur për gjithë këto muaj me radhë. Ju uroj pushime sa më të mbarë, kënaqeni, shplodheni dhe bashkë takohemi sërish shumë shpejt. Kalofshi verë të bukur, mirëpafshim.